Lagjen Arbana të Prizrenit sot ka pasur djegje të një shtëpie, e ku në afërsi të saj janë rrezikuar edhe disa shtëpi të tjera. Por fal angazhimit të zjarrfiksve, zjarri është lokalizuar, bën të ditur komandanti brigadës së zjarrfiksve, Adem Krasniqi për televizionin Besa. Informacione pasaj morëm në ora 12.30 minuta, ekipi zjarrfiksave në gjenje gatishmëri dhe menjer është njës për në vendxarje. Janë balafacu me një shtëpi, ku janë disa shtëpi, 3-4 shtëpi në të nxitmet, po me një sukses të madh kanë arritë që me lokalizu zjarrin, ku tri ekipet zjarrfiksave kanë qenë në teren. Po momentalisht zjarrin e kanë lokalizu dhe gjendja është normale. O gjoqe, mas shumë din për o gjoqe. Edhe nga elektriku, po edhe nga bombolat gazit kemi pasarase, kështu që edhe sezona dimërore e bëndë vetën, se duke në roftur me vion djekse, kështu që përvinë edhe dhe të shkoqet e zjarët. Po në kone e fundit, njerë kemë pas vërshime të ujt, pas vërshimeve të ujt që ishte në sezon, tash ja, ka vërshime në shtëpinë për zjarët, diku mas vërshimeve të ujt që ka ishin, tash kemë bitë 30 raset të zjarëve në shtëpi. Angazhimet e kësaj brigade ishin me intensitet të shtuar edhe për shkak të vërshimeve të këtyre ditëve të fundit.